Sot kemi një lajm jashtëzakonisht të bukur për të ndarë me ju. Kemi thënë që ky vit do ishte festimi i 70 vjetorit të teatrit dhe ka më njerëz se sa të arrijnë një nga gjërat që nuk është arritur kurrë në 70 vjetë të para. Blerja e një produksioni shumë të rëndësishëm nga një nga operat më të rëndësishme të botës, siç është Opera e Izraelit. Puna ka filluar që në gusht. Kemi zgjedhur një titull i cili është një titull klasik që njihet nga të gjithë, siç është Lucia di Lammermoor e Donizetti. Pse Lucia di Lammermoor? Po sepse ka shumë personazhe dhe mbi të gjitha është Belcanto. Dhe Belcanto është djepi i rritjes të të gjithë këngëtarëve të rinj. Kështu që për ne kjo ishte me të vërtetë një arritje, e cila do thosha do kulmoj në 2025-ën me gjithë artistë të rinj që do të interpretojnë këtë vepër. Me siguri të gjithë e njihni pjesën e çmendurisë që ka Lucia brenda. Është momenti ku vajza nga dhimbja e dashurisë me të vërtetë çmendet. Kështu që unë ju pres në 2025-ën të vini ta shikoni.